Faleminderit. Atëherë, të gjithë indikatorët dhe tregusit që janë në përmirësim kanë rënë. Një gjë që më bëri përshtypje ishte fakti i thirrjeve që ishin rreth 2000, nga 1700 që kanë qenë. Por nga analiza që ne bëmë u vure që kërkesa më e madhe ishte informacion mbi vaksinat, llojin e vaksinave dhe sidomos qytetarët që janë me patologji kronike duke kërkuar shpjegime më shumë. Ndërsa përsa i përket vizitave, kemi rënë poshtë numrit 300 në 24 orë. Dhe për Covidin në 24 orët e fundit janë vetëm 38. Ajo që kam theksuar dhe javën e kaluar është fakti i shtrirjes në disa zona të largëta të Shqipërisë, dhe në javën e fundit janë shtuar dhe 4 qyteza të vogla, Qukës, Sanxhakt, Laçit, Kot dhe Bajz. Pra është e konfirmuar që dhe aty kemi bërë vizita me qytetarë që janë të konfirmuar me Covid-19. Duke parë që jemi gati 3 javë nga fushata dhe nga grumbullimi i njerëzve, nga lëvizjet më të shpeshta, ndofta edhe kjo është arsye. Kështu që do të këshillonim më tej që të kihet kujdes me masat, me distancën, me maskën, sepse këto janë zona të vigjëra që mund të na krijojnë probleme në ditën e vijim. Faleminderit.